Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Mungesa e sinjalistikës rrugore është një ndër arsyet kryesore për numrin e lartë të aksidenteve automobilistike. Në qytetin e Durrësit rrugët janë dëshmitare të kësaj gjendje, ku mungojnë vizimet, tabelat apo edhe semaforët. Në zonën e Ishkënetës në rrugën kryesore të saj, ky realitet ka sjellë edhe një numër viktimash, megjithatë gjendja nuk ka ndryshuar. Në lagjen e Ishkënetës në Durrës, jeta e qytetarëve vlen më pak se sa në çdo zonë tjetër. Nuk është i pakët numri i personave që kanë humbur jetën gjatë këtij viti, vetëm nga aksidentet rrugore, ku viktima e fundit ishte një kalimtari që përfundoi në gomat e automjetit. Këto aksidente vinë si pasojë e mungesës së sinjalistikës rrugore. Këtu para një muaji, këtu e kam parë vetëm me sytë e mi, që një grua këtu matan, nuk e di nga është, e ka marrë zhvar makina 40 metra. Po, nga semaforët që nuk punojnë, keni probleme? Po, shumë probleme, se këtu nuk kapin sinjal fare. Këto probleme ka pas, këto rrugë ka pas shumë probleme. Këtu janë vrarë njerëz, shërbes semaforët, s'ka as semafor as gjë. Tu kalosh me frikë. Gjithë ato, s'është mos në tritë, s'është mos plak atë herë, pleqt, s'është dinë as gjë. Kalon biçikleta shtyp, kalon komsor shtyp. Këtu do të kishte vazhdimisht semafor. Dhe disa aksidente, disa vdekje kanë ndodhur këtu për arsye të semaforit. Këtu kalojnë fëmijë, gra, pleq. Po s'punuan këta edhe shoferët ecin shpejt. Ka patur aksidente në këtë rrugë? Sa dush. Plot ka pas. Sidomos tek semafori tjetër edhe poshtë ka pas shumë. Po shumë kemi frikë. Sepse kalojnë e mbrar shumë njerëz këtu. Duhet ka nevojë për një mbikalim. Për gjithë tash është marrasin farmase. E në pritje të ndërgjegjësimit të institucioneve, qytetarëve të zonës së Ishkënetës nuk u mbetet gjë tjetër veçse të bëjnë kujdes teksa qarkullojnë mes automjeteve. Por nuk janë vetëm rrugët dhe mungesa e sinjalistikës të vetmet probleme me të cilat përballen banorët në zonën e Ishkënetës në Durrës. Jeta atyre vështirësohet edhe nga infrastruktura e papërshtatshme urbane, siç janë gjelbrimi, kazanat e grumbullimit të mbeturinave, kanalizimet e urave të zeza e të tjerë. Ndonse komuniteti që banon në Ishkënetën e Durrësit u largua nga zonat rurale për një jetë më të mirë, ata ende nuk e kanë gjetur atë. Le të ndjekim vëzhgimin e përgatitur. Është për të ardhur keq, për këto janë pamjet që na ofron zona e Ishkënetës. Vetëm pak minuta larg qendrës së qytetit, por fatkeqësisht askush nuk vë dorë mbi të. Nga pamjet tregohet qartë që këto mbeturina janë kthyer në një burim jetese për banorët e kësaj zone, të cilët u shpërngulën nga banesat e tyre në veri të vendit për një jetë më të mirë këtu, por nuk gjetën gjë tjetër veçse skamje. Epidemitë ndryshme rrezikojnë çdo moment komunitetin e gjerë. Nga Ishkëneta ajo tashmë është kthyer në Kënet, ku gjenë të gjitha të këqijat bashk, pislëkun, ujrat e bardha që bashkojnë me të zezat, munges në ndriçimi, kanale që kundërmojnë të tjera. Në këtë zonë, vjetëre mungesa e koshave të plera, pasi dhe ata që egzistojnë janë shumë të pakët në numër dhe nuk mjaftojnë, ose janë të shkatëruara plotësisht. Për para na pret se zoni i verës, i nxehtë dhe i thatë. Kështu, këto mbeturina të shpërndara kudo, rrezikojnë dyfish në përhapjen e sëmundjeve të ndryshme tek banorët e zonës së Ishkënetës. Strukturat e pushtetit vendor në Durrës kanë lënë hares mirëmbajtjen e hapësirave publike mes pallateve, duke ua bërë edhe më të vështirë jetën e njerëzve. Në lagjen 17, gjendja rrugëve dhe rrugicave është e tillë që i bën banorët të pendohen për ditën që vendosën të banojnë aty. Ata janë ankuar shpesh, por deri tani askush nuk ua ka vënë veshin. Një pjesë e hapësirave publike mes ndërtesave të shumta mes një komuniteti të madh banorësh në disa lagje të Durrësit vuan mungesën e vëmendjes së pushtetit vendor, duke mos njohur prej vitesh asnjë investim publik. Pamjet në ekran i përkasin rrugëve Edi Duram dhe Vangjeli Gjoni në lagjen 17, ku siç dëshiret nga pamjet banorët përballen çdo ditë me një situatë as pak normale. Ku siç shprehen ata vetë, situata këtu bëhet akoma më e rëndë gjatë kohës së rreshjeve të shiut, duke krijuar pellgje të mëdha uji. Përballë këtij realiteti, banorët shprehen të indignuar ndaj harresës dhe indiferencës së treguar nga pushteti vendor. Për këtë situatë këtu shikojeni vetë se ç'është grupa. Dhe në këtë grup, ke parasysh ne po infektohemi dhe si banor. Këtu pavarësisht nga të gjitha llojet e kolektivuat, kemi bërë disa reprezalje deri me kryetarin e bashkisë dhe kjo nuk bëhet. Pse nuk duhet të bëhet, zotëri? Pse nuk duhet të bëhet kjo rrugë, çkush jemi neve? Ne kemi blerë shtëpi me miliona lekë. Dhe kur vi puna të dalim ju këtu, i tonë gjys,
që i edhe matë që edhe qeni i ikin vrapa në metan, shikojnë i gjenin katastrofike që është në botë. Qëfarë përgjigje keni marë pas ankesave që keni bërë? Neve po të themë dhe njërë në dora zgjedhje, po të betojmë që ka ardhë, tu të më thonë, na kanë premtue shumë gjahë në zgjedhje. Pastaj, ikën në një rast tjetër, na kanë thonë që vazhdoni votoni ju për ato dëmpëkatët se të është po e rrugullojmë rrugën. Dhe kjo për mua i ka fajtë kryetari bashkisë, bashkë për strukturat e ti, se të shikosh të rrugë në këtë gjenje, që nga atje direktum. Po të shi, dhjetë të s'ka fond do njëri, tu nuk është pa më njëri asë me ardhë me pa për nëj matja ose për nëj gjë. Tu dhjetë që vësaj që bjeshi të botë gropa ma e mollë, edhe në shri janë bo makinë të qumë, edhe s'po i qëmë më servisët i nuk ja vlenë mo. Njënë se i qikë, legu mollë të shi edhe me këte, me të zhjetë dhe funit legu mollë edhe duket mo, duket qartë. Po sot do tha koha, po kur të bi shit kishte të ardhjë. Por faktikisht është shumë vështirë. Tani kur është koha e rregullt, është diell normalisht. Është në rregull, po kur bie shi, normalisht durr si ka shumë shira në pjesën më të madhe të dimrit. Ktu bëhet përmbytet komplet, bëhet balt. Ska pik duke parë që është edhe zonë shumë afër me pim. Sa kohë ka në këtë gjendje? Nuk më mend të rregullu ndonjëherë. Është interesuar dikush? Sa kam qenë nuk te 5 vjetë derim tani me helio fare, absolutisht, kemi bërë kërkesa, kemi edhe me pjesën e njerëzve, pjesëtarët e lagjës, tu kemi biseduar për dashtu, po që... Pra, e keni ngritur zërin pranë strukturave të bashkisë? Po, po. Shteti duhet u akthej komunitetit taksat e paguara në investime publike, për të garantuar një standart më të lartë jetese, ku dhe infrastruktura mbetet ndër më të rëndësishmet në garantimin e këti standarti etik. Problemet e shumta shoqërore dhe ekonomike me të cilat përballen shqiptarët në rrugën e tyre drejt zhvillimit, tani do të kenë edhe një tjetër forum ku mund të diskutohen edhe zgjidhen. Ky është forumi Uniteti, krijimi të cilit ishte iniciativë një grupi intelektualësh nga të gjitha trevat shqiptarëse. Prezantohet në Tiranë forumi Uniteti, organizëm i themeluar në Prishtinë në tetor të vitit të kaluar me iniciativë të bashkëdhetarit Adem Olluri, ardhur nga bota e biznesit në Gjermani, ku nismës së tij shpejt u bashkuan personalitetet të shquara nga fusha të ndryshme të jetës dhe tashmë i shtrirë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në trevat shqiptare dhe komunitetin shqiptar në Turqi. Qëllimi kryesor i këtij forumi është ndërgjegjësimi i shqiptarëve kudo janë në çdo sferë të jetës për një tjetër këndvështrim në proceset e zhvillimit social dhe ekonomik dhe për një tjetër perceptim për shtetin nga shoqëria. Zef Ndreka, themelues i forumit Uniteti në vendin ton, shprehet. Ne përmes këtij unioni mendojmë për ta përmbledh shkurt ta shërojmë këtë shoqëri shqiptare që është shumë e smur. Ne pa dashur të hyjmë në politikë. Ne shikojmë se të gjitha krahët, të gjitha përpiqen, mundohen, por edhe sulmojnë shumë njëri tjetrin, sa të lënë përshtypjen se ne nuk duam ta bëjmë Shqipërinë. Kjo është. Ne do të kontribuojmë përmes mekanizmave tashmë të njohura. Ju do të keni mundësinë të shikoni edhe drejt për drejt në këtë konferencë për ta shëruar këtë shoqërisë shqiptare. Ne në të gjitha fushat, kemi përgatitur stafet, janë të ngritura të gjitha forumet në të gjitha fushat e biznesit, në shëndetësi, në arsim, në kulturë, në përgjithësi, dhe ne asë nuk do shpejtojmë, por nuk do të mbetemi pas edhe me projekte konkrete dhe me realizime konkrete për të mirën e Shqipërisë dhe të gjithë shqiptarve ku janë aneman në botë. Pjesë e këtij prezantimi ishte edhe bordi drejtues i forumit Uniteti, i përbërë nga 13 personalitete të spikatura në fushët e tyre, ardhur nga bota akademike e biznesit, artit dhe kulturës. Kryeministri i Kosovarit Sa Mustafa ka vizituar Tiranën, ku është takuar me krerët më të lartë të vendit, ndërkohë pas takimit me kryeministrin Edi Rama, i bashkë me homologun e tij shqiptar, ka zhvilluar edhe një konferencë për shtyp. Të dy kryeministrat e kanë vënë theksin tek domosdoshmëria për të nxitur bashkëpunimin ekonomik mes dy vendeve. Në këtë drejtim pritet edhe unifikimi i administratave doganore në pikën kufitare të Morinës.
Mbledhja ardhshme e përbashkët e dy qeverive ka qenë një ndër temat kryesore të diskutimeve mes kryeministit Edi Rama dhe homologut të tij kosovar Isa Mustafa. Kreu I ekzekutivit kosovar ishte sot në Tiranë për vizitë zyrtare, e para për të që nga marrja e detyrës. Mustafa ka patur takime me krerët më të lartë të vendit, ndërkohë që pas bisedimeve me Ramën, dy kryeministat zhvilluan edhe një konferencë për shtyp. Nxitja e bashkëpunimit ekonomik ishte thelbi I asaj që Rama dhe Mustafa kishin biseduar. Me qeverinë e re të Kosovës, ne do të vazhdojmë të hedhim më tutje hapa të rëndësishëm drejt bashkërendimit të forcave dhe bashkimit ton kombëtar në rrugën e bashkimit evropian. Dhe mund të nënvizoj sot edhe bashkëpunimin doganor mes dy shteteve si dhe unifikimin e institucioneve tona doganore në Morinë në 16 shkurt të këtij viti, jo vetëm si shenjë thellimit të ndërveprimit ekonomik Shqipëri-Kosovë, por dhe si shenjë, domethënë se vullnetit përbashkët për një sinergji administrative në shërbim të krijimit të një zone të vërtet ekonomike, jo vetëm në hapësirën shqiptare të rajonit, po në gjithë rajonin tërsi. E konsiderojmë po ashtu shumë të rëndësishme punët cilat I kemi bërë deri më tani bashkarisht, përmes cilave ne në një formë po I të kalojmë tërsish kufit në ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës, po ndërtojmë marrëdhënie të drejtë për drejta edhe në fushën e ekonomisë, edhe në fushat të tjera. Janë arritur rezultate shumë të mira në arsim, kulturë. Do të bëjmë përpjekje që këto rezultate të shprehen edhe në marrëdhënie tregtare ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës. Llogarisim se kemi hapësire të madhe të bashkëpunimit në fushën e ekonomisë, duke filluar nga energjetika, nga turizmi, nga infrastruktura dhe në realizimin e projekteve të përbashkëta të cilat do t'i bashkërendisim me ju dhe këto projekte pastaj do t'jen projektet përmesileve do të ndërlidhemi edhe me vendet e tjera në region. Do të njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Ftofja e motit gjatë ditëve të fundit ka sjellë probleme për rajonin e Dibrës dhe veçanërisht në zonat e thella malore. Dëbora e rënd ka shkaktuar izolimin e disa fshatrave, ndërkohë që probleme ka patur edhe me furnizimin me energji elektrike. Krahas dëborës, I ftohti ka sjellë edhe ngricat, duke shtuar kështu edhe rrezikshmërinë që paraqet qarkullimi I automjeteve në rrugë. Mbrëmjen e SNT si gjithë qarku Dibër është përfshirë nga reshjet e dëborës. Në zonat e thella malore, trashësia e saj ka arritur deri në 40 cm, duke bërë që shumë komuna të mbeten të izoluara. Kështu në rrethin e Bulqizës, probleme janë hasur në komunat Ostren, Trebisht, Shupenz, Gjëric, Krast, Kalaj, Dodës, Lur, Selisht dhe Slov. Ndërkaq probleme ka patur edhe në qytetin e Bulqizës për shkak të ngricës e krijuar në të gjitha rrugët e tij. Ndërsa aksi nacional Bulqis-Peshkopi për shkak të erave të fuqishme është bllokuar herë pas here, sidomos në vendin e quajtur Qafa e Bullit. Policia rrugore e Dibrës këshillon përdorimin e zinxhirëve në këtë aks rrugor, ndërsa pjesa tjetër e këtij aksi rrugor nga Bulqiza në Burrel, lëvizja në të bëhet pa probleme. Po ashtu probleme nga dëbora ka patur edhe në disa komuna të rrethit të Matit, kryesisht në ato më të thellat si Macukull, Xhibër dhe në disa fshatra të komunës Dërjan dhe asaj Komsi. Për shkak të stuhisë së fuqishme mbrëmjen e SNT-s, shumë zona në Dibër kanë mbetur pa energji elektrike, por ajo është rikthyer gjatë ditës së sotme. Qish mbrëmje ti nga Bora, nga era këto? Që pranë pas drita? Qish mbrëmje? Komplet zona? Komplet zona, prind në... Qytetërisht që kaptuar deri në Turqis. Bullgaria si vend ballkanik do të vijojë të mbështesë pa rezerva integrimin e plotë të vendit tonë në Bashkimin Evropian. Me rastin e përvjetorit të pavarësisë së vendit të tij, ambasadori bullgar Dimitar Arnaudov ishte I pranishëm në Universitetin Aleksandër Xhuvani në Elbasan, ku edhe theksoi se ardhmja e gjithë rajonit të Ballkanit ishte në Bashkimin Evropian.
Bullgaria do të mbështet Shqipërinë në rrugën e saj drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Kjo ishte deklarata ambasadorit bullgar në vendin ton, zotit Dimitar Arnaudov, nga qyteti Elbasanit, numër 1 ambasadës bullgare në Tiranë, pasi Shqipëria dhe Bullgaria duhet krenohen për marrëdhëniet pozitive që ekzistojnë midis dy vendeve. Ndërsa u shpreh më tej se vendi i tij do të mbështet Shqipërinë në procesin e integrimit në BE, ashtu siç e mbështeti për marrjen e statusit të vendit kandidat. По този повод бих казал, че България и Албания могат да се гордеят, защото имат изковани исторически отношения, които са без проблеми, без отворени проблеми, въпроси, които не са спорни помежду. На къта дрейтим мута тема, че България ешки прия мута кренока меморазъния да министрира се все министра Венде Ветона, но ка проблеме да ти скупувашме мразъния да мира и ам въртуар ангията шекуеве. А йо, че на Башкона ще, че не доте ми на ни район, еми на райони на Балкани. Еве, поклата, помоите да дю Венде Ветона кан влайто шум на истории на тюре. Е да дали дует събашко да трегоин първиегията, че дъшкоин на руга не първашката дрейте интегримит европян. Këto deklaratë ambasadori bullgari bëri me rastin e ditës së pavarësisë së Bullgarisë, ndërkohë rektori i Universitetit të Elbasanit, Liman Varoshi, në fjalën e tij vuri theksin tek historia e popullit bullgar, e cila ka shumë të përbashkëta me atë të popullit tonë. Ndërsa konsulli nderit i Republikës së Bullgarisë në Shqipëri Selim Hoxhaj tha se populli bullgar dhe ai shqiptar janë popull mish pjesë e një rajoni dhe me perspektiva të përbashkëta euroatlantike. Aktiviteti organizuar në ambientet e bibliotekës së Universitetit Aleksandër Gjuvani i kushtoi ditës së pavarësisë së shtetit bullgar, që përkon me datën 3 mars 1878. Në këtë aktivitet u prezantua edhe një ekspozitë fotografike me pjesë nga dokumente të vjetra që tregojnë rrugëtimin e shtetit bullgar ndër shekuj. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Qindra palma në qytetin e Barit janë dëmtuar nga parazitët si pasojë neglizhencës për të ndërhyrë në kohën e duhur. Pavarësisht thirrjeve nga ambientalistët, autoritetet nuk kanë marrë asnjë mas për dezinfektimin e palmave, duke bërë që ato të shkojnë drejt zhdukjes. Krahas dëmit mjedisor, kjo ka sjellë edhe një faturë të konsiderueshme financiare, pasi palmat do të duhet të zëvendësohen. Neglizhenca për të ndërhyrë në kohë ka bërë që qindra palma në sheshet dhe parqet e qytetit të Barit në Itali të dëmtohen në mënyrë të pakthyeshme. Krahas ndikimit në mjedis, edhe financat publike kanë humbur shumë të konsiderueshme, pasi zëvendësimi i një palme të vetme kushton mijëra euro. Prej muajsh ambientalistët kanë dhënë alarmin se në rajonet jugore të Italisë, përfshirë këtu edhe qytetin e Barit, ka nisur të qarkullojë një parazit shumë i rrezikshëm për palmat mesdhetare. Pas infektimit të palmave, ai sjell dëmtimin e plotë të pemës. Kjo është edhe arsyeja kryesore sepse ambientalistët kanë kohë që kërkojnë ndërhyrjen e autoriteteve për dezinfektimin e gjithë sipërfaqeve të gjelbra, e veçanërisht të palmave, me qëllim eliminimin e parazitëve para se ato të infektojnë pemën në thellësi. Por pavarësisht thirrjeve të shumta, autoritetet nuk ndërhyjnë në kohën e duhur, duke bërë që gjendja tani të jetë gati e pashpresë. Qindra e qindra palma në sheshe e rrugë të ndryshme të Barit janë tashmë dëmtuar në mënyrë të pakthyeshme. Ndërkohë, tani në gjendjen që janë, palmat janë kthyer edhe në një tjetër problem. Ato bartin një faturë të konsiderueshme financiare. Palmat duan zëvendësuar, e kostoja e tyre varion deri në mijëra euro. Për shkak të një neglizhence për të ndërhyrë në kohën e duhur, hapësirave publike të qytetit janë dëmtuar palmat, të cilat kishin edhe një vlerë historike, ndërkohë që edhe bashkisë e Barit janë shtuar shpenzimet për zëvendësimin e tyre. Greqia i ka dorëzuar Bashkimit Evropian planin e ri të masave për daljen nga kriza ekonomike, ndërkohë që ka deklaruar se ai nuk do të ndryshohet më. Në rast se edhe ky plan i ri nuk do të pranohet, Greqia ka njoftuar se mund të thërrasë deri edhe një referendum për marrjen e miratimit të popullit grek për atë që kërkon komuniteti ndërkombëtar. Duhet të garantojmë se situata nuk do të vazhdojë të përkeqësohet në Greqi. Ajo që më shqetëson është se nuk e kanë kuptuar të gjithë brenda Bashkimit Evropian seriozitetin e situatës në Greqi. Kjo është deklarata e lëshuar nga presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker. Ai nuk ka nguruar të ftojë gjithë botën në xhirin e Bashkimit Evropian që të kuptojë seriozitetin e situatës sociale në Greqi në një intervistë që i dha gazetës gjermane Die Welt. Ai nuk ka sqaruar më tej nëse i referohet një apo më shumë shtete vantare apo ndonjërit prej
prej organeve institucionale të Bashkimit Evropian, dy ditë pas mesazhit të rep të Bankës Qendrore Evropiane ndaj Athinës. Gjithashtu, Jean-Claude Juncker ka parë se 1/4 e grekëve privohet nga sigurimet shoqërore, ndërsa papunësia është në nivelin më të lartë, kryesisht tek të rinjt dhe se manifestimet e protestës janë të shpeshta. Presidenti I Komisionit Evropian nuk ka përjashtuar sërish çdo dalje të Greqisë nga Eurozona, duke cilësuar një skenar të tillë si humbje të paripërueshme për prestigjin e monedhës evropiane, e ndërsa në të njëjtën kohë e ftoi Greqinë që të respektojë reformat që janë dakorduar me kreditorët. Nëse qeveria dëshiron të shpenzojë më shumë para, duhet që këtë ta balancojë me kursime apo të ardhurat shtesë, deklaroi Juncker. E ndërkaq, Greqia ka kërcënuar Europën se do të mbajë referendum nëse ministrat e Eurogrupit rrëzojnë planin e detajuar 7 pikësh të prezantuar nga Athina zyrtare. Kjo deklaratë ka ardhur nga ministri I Financave Janis Varoufakis në prag të takimit të Eurozonës në Bruksel. Pasi ka folur për gazetën italiane Corriere della Sera, Varoufakis tha se në rast të refuzimit, qëndrimin e radhës do ta përcaktojë populli grek. Autoritetet ruse kanë njoftuar rezultatet e para të hetimeve mbi vrasjen e liderit opozitar Boris Nemtsov pas ndalimit të dy personave me origjinë nga Çeçenia, si të dyshuarit kryesor për atentatin hetuesit kanë bërë të ditur se motivi I vrasjes mund të ketë qenë qëndrimi I Nemtsovit pro botimit të karikaturave të revistës franceze Charlie Hebdo. Zbulohet motivi I vrasjes së liderit të opozitës ruse Boris Nemtsov, duke se ajo ka si qëllim qëndrimin e tij pro publikimit të karikaturës së profetit Muhammed nga gazeta franceze Charlie Hebdo. Ngjarja e cila solli humbjen e jetëve të shumë njerëzve dhe terrorizoi pothuajse të gjithë Europën nga sulme të mundshme terroriste. Kur punonjësit e gazetës satirike Charlie Hebdo sulmuan ambientet e punës për shkak të botimit në gazetë të karikaturës së profetit Muhammed, 17 punonjës të gazetës humbën jetën. E ndërkaq, duket se edhe lideri opozitës ruse ka qenë I mendimit pro për botimin e karikaturës, qëndrimi cili mund t'i ketë shkaktuar atij vdekjen. Që nga nata e ekzekutimit të tij mbrëmjen e 27 shkurtit për krah të dashurës, janë akuzuar 5 persona. Sipas shtypit rus, dy prej të dyshuarve kanë pranuar krimin për këtë arsye. Të gjithë personat e dyshuar janë me origjinë nga Çeçenia. Ndërkaq, bëhet e ditur se njëri prej të akuzuarve ka qenë oficer policie. Vetëm një ditë më parë, një gjykatë në Moskë dha për ta masën arrest me burg. Të afërm dhe bashkëpunëtor të Boris Nemtsovi kanë bërë thirrje organit akuzës të shkojë deri në fund hetimit për të gjetur porositësit e vrasjes së tij. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.